Një vi kilometrike që nis nga Sukthi dhe përfundon në rrugën dytësore Plepa Golem. Kjo është situata me trafikun në qytetin bregdetar të Durrësit. Trafiku i rënduar ka nisur që prej pasdites së të premtes, ku pushuesve për të përshkruar vetëm disa kilometra rrugë u duheshin më shumë se 45 minuta. Arsyet se përse qyteti përballet me këtë situatë kaotike në qarkullim për urbanistin Artan Kacani janë vetëm dy. Disa parkinge janë të dizenjuara mirë, siç është parkimi përballë me, i cili ka një hapësirë të mjaftueshme për të kryer manovra, por njëkohësisht edhe parkinge të tjera apo hapësira pallateve në ndeshje me garazhesh, të cilat njëkohësisht e kanë trahun kryesisht në rrugë. Kjo gjë njëkohësisht bllokon trafikun. Të gjithë ne në qytetin e Durrësit, por jo vetëm në Durrës, por në Shqipëri pretendojmë që hapësira përballë shtëpisë tonë është e jona. Masat e ndërmarra nga bashkia për normalizimin e trafikut nga vëzhgimi në terren duket se nuk kanë rezultuar efektive. Kacani thotë se kjo vjen si rezultat i mungesës së vizionit. Në momentet e zënjes të bulevardit kryesor, makinat parkojnë mbi amfiteatër, parkojnë në hyrjet e xhamis, parkojnë në hyrjet e kishës. Dhe kjo nuk është aspak modeli qytetit shembullor turistik që ne duam të shohim. Duhet ndodhi e kundërta, pra bulevardi duhet hapet dhe rrugët anësore, që janë të dyja rrugët anësore të bulevardit, duhet kthehen në rrugë kombësore dhe duhet i kthehen aktiviteteve. Që nga 1 gushti, bashkia e Durrësit vendosi ndalimin e qarkullimit në orët e mbrëmjes në bulevardin Epidam, si të kufizimin e qarkullimit të mjeteve të transportit të mallrave në unazën e vogël të qytetit, nga ora 8 deri në orën 23, si masa për lehtësimin e qarkullimit në muajin që shënon pikun e sezonit veror.